Ilir Meta është një ndër banorët më të rëndësishëm të paraburgimit Jordan Misja ose siç njihet ndryshe burgu 313 në Tiranë. Për shkak të pozicioneve të rëndësishme që ka mbajtur në drejtimin e vendit si president, kryeministër, kryeparlamentar dhe disa herë ministër, Meta tashmë në arrest në ndyshimet për korrupsion, fshehje pasurie e pastrim parash, është duke i qëndruar në një sektor të burgut nën masa të posaçme sigurie. Për të është parashikuar një plan i detajuar për të shmangur çdo incident për jetën e ish-kreut të shtetit. Përgjatë këtyre ditëve të qëndrimit, dy prej të cilave në qelinë e observimit, Meta ka kërkuar të lejohet për të dalë në ambientin sportiv që të ushtrohet në stërvitje. Po ashtu ka kërkuar letra dhe stilolaps me qëllim që të komunikojë me sa duket për çështje të rëndësishme me djalin e tij Besartin dhe të besuarit e tij në parti. Mësohet se ka qenë avokati i tij Genc Gjokutaj që ka zhvilluar takime me ish-presidentin dhe ka shkëmbyer letra. Ai ka dërguar letra nga Ibiri dhe prandaj ka nxjerr letrat e Ilir Metës, siç shkruan VNA. Edhe pse përmbajtjet e letrave mbahen tet sekret, me sa duket ish-presidenti ka vendosur të komunikojë në këtë mënyrë për çështje të rëndësishme që lidhen me akuzat, strategjinë e mbrojtjes, por edhe mënyrën se si do të drejtohet Partia e Lirisë gjatë kohës që ai do të jetë në paraburgim. Veç Gjokutaj, takim me Ilir Metën ka marrë edhe drejtori i përgjithshëm i burgjeve, i cili sipas procedurës ka komunikuar me të nëse kishte ndonjë kërkesë apo shqetësim lidhur me qëndrimin në qeli. Burimet thanë se Meta nuk ka shfaqur asnjë shqetësim. Javën e ardhshme SPAK do të firmos lejen që Ilir Meta të zhvilloj takime me familjarët. Fakt është që kursesi ish presidenti nuk do të pranoj takime me ish bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi, e cila po ashtu është nën hetim dhe nën masën e sigurisë detyrim paraqitje.